mirë mëgjezi, me qërë faro borë i këna pas. Ne këtë përdo të më largu herët, po më i me shfrizu hes. Gjitha një mini bazen. Në ka njëzë më më ejkë në gjyra kuca. To e jesë qasë shumë. Gjatë një fotobus. Po... Shtiruna në zonë të dy dhe. Por Gjoni ma. Olja. Oh my god, bro. Ah, që, që, që. Do English. Pressing the green button. Just remember. No. That is it Mira. No, it's a good pore. Huh? Huh? Okay, hide. Asmanaza. Bonjour. Kontr, kontr. Alo. Ulyalım. Gjallëma, a një a? Që letrat? Gusuri, u shkri gusuri? Cute! Mira së më ndole? Na, që është kape një se së më bujtë. Ah, nice! Gjithu. Cute! Gjithu. Paska dalje. Paska dalje. Pa genel. Ngullim pak si fort. Oke, okay, që tu s'paska dalje, ma. Alla ile prej kajt erdhe që këkirri. Hm? Hm? Shnësh. U kry me komo lejkë. Erdhe këtëm. Ja se s'kena ku më shku përmi në lantani, dhe më këtu i sot në zvita. Pra fel. So let's go! Speed, speed! Unë jam shpejtësi. Në më dhonë që në ndodhe një sen. Ke pushimi frytë. Në më dhonë zdi që au bo, po veç e malëm një gru i tham ku me prit autobusin për stacion. Dhe veç të avat qëtu. Në më dhonë dy bileta për stacion më shku. Nuk e di, për nime paper friendly, diçka jenë të rashvullu njështë. Shërë, që ku pëjtë? Lo, qëka? Të e kryurë. Që shtoqë lisë, në ardhë shtoqë. A, dhe shkujmë në ardhë busi. Lë autobus. Shumë bë interesant. Të e bërë. Për një mapë, o? Të shkë. Që Diego jenë akonë. Ti ma fort në otërë, doke. Që në ke bërë lisë. Maskullon. Që më në farë mutre. Nesë së më njerë, beta beleta për një latë. Po përsëritëm që shtëmë. Vitë shërë e kolekte me të që më bëjmë. Përshëndetje. Misë vire në kanalin e Ludi Shashirit. Ludi Shashirit nuk është në mesin tumë, që që përshësot e këna marë obligem, onë dhe ju dhe mjë më bëjtë kanalin. Ma kam vjetë kanalin. Ju kanalin, jemi këtë të kanalit e linkë. E, o kishka, që ka të zëjë kërë të vijë, ka të zëjë kërë të vijë. Ardhëm Milano. Damn. Të gjusë më doka që kënë honë. Kështë të të mëngonë, asë më në mëri ditëm. Po, vasë që. Më da po e lisë. Alla njekë në shë. Alla, që ta sigur turista, në kështë që. Për njekë këmë përshkoj me Allah në e ka. Po, pashë po më shëllës që ajo.
bro. Çfarë bëni? Në më konë, jo këta mire kam bu. Jo këta mire kam bu. Sa një por që shijet si të zhvillës pitrinit është kjo mega vend. Super mega vend. Çfarë kohë e mirë. Okay. Kena një farë sightseeing Milano bus. Edhe po mënoj me morë. Në po të ka ke qytetin. Ta shte po më ishë mëse me nejtë një. Shambu vesti një autobus, ose mi morë 2-3. Njona ko ka ke qyteti qendra, njona ko ka pikat historike. Ta shohëm. Okej, okay. A këshyrum, a bja vlin. Së një loj që e kena pasë kërën. E kështë yurin ku përna që janë, autobuzin. Hajtë se mirë për botë. Mirë për botë. A, lisë. Së pas mi vend në alta. Jo, jo, kem, hajde. Hajde, let's go. Let's go. Pak, ujtë ku ka. Hajde. O, së të nakë. Moj është pak. Ah, oh, shit, në nëzikë, nëzikë. Ka do në të gjuzë, se kam nevoj për një. Mi më arëm i shpesi të dojmë. I shë allam për. Play mid. A, u lëfën a kazëm. Oh, yeah. Në njëmet autobusit kena taku që tipin që shkon fotograf edhe kështë pas një aparat Fuji edhe që shtojnë në muhabet edhe tani ne ka bo disa foto edhe do më thonë kresësh me aparatat. Në gjuzit të shtërë në autobus a këshurë që apë në allat në autobusit. Ready to go. Që dhe të kids English për ty. Shit se bom, bre, që është mi... Apo dolim, hajde. Apo dolim, hajde. Hajde. Dëshimi prap. Dëshimi prap, përshkojmë, nalim se përshkojmë të duomë. Ne po milion, jetë ullim që duomë. Besushme përmdo këta, erdhëm Duomo. Këpish shërë në farë mega veni, ej! Va besushme, ja. Dhe më thonë, nuk po mëj me përshkru asë qysh përdo këtë video, se qysho të udo live. Tjetë nivel. A dhe më vesh da kësha di që vi që të, isha vesh ma shmek, isha do kësë të bashkë si të rizit. Albania! Ja, Albania! Ule më një foto! Prit! Kamera. Oj, Liz, sa nice. O, sa të put. Ma horizontal, vertikal. Keq kjo puna plumba ishtë skem. Gjilut na mos bëni prej nëse ju bjen me shkuna e konë si turist. Se na e hëngrën forën po shnosh. Do më thonë, në si vena turistike e gjdo njëri që ju ofron diçka qoftë misër për plumba. Sa do kjutë që janë plumba të sane, ose që farë do bërzyliki kur gjo, i luna mos e merni se është skem. Mënon mi ju bo skem, mi ju mashtru.
Alisa angrën forën, a? Shkoj, e angrën forën. E angrën forën. Të mëndu që të mirë, dhe është kërë në nëzirë kartelën. Kartela mirë është. E dham s'kam cash, thajt, me kartela. Po më vjen i noti, s'kum vesh na i këmish, anë e rogë, ka diçka. Po këm dojë si me dojë me bjenë market diçka. Mirë po dojë, shqo. Që kënojës me, që është një ojna. E? Kor më zvi. Para më na rrumë kejtë që s'kena ungrë bëk, tu vesh tu këshyrë, tu fol me turista, plus të takum dhe shqiptarë. Ke shumë nice. Are tash përkëshyrëm me shku me ungrë, nice. Se dhja të kena me shku, po nash të shimë që të kanë do vena. A nash të ajim të në njëmë. Marem që të me ongër do buk, i provojnë pasta tradicionale, e ta këshyrim që shëmë, se jo, mas e kina orë të veni pasta. E ashtë lisës veni në qëtë që me mujtë në parë, po më në mirë. Po do këtë edhe, duha më të ti, ama, këmi e jo po bilisës. Dhejme e mi vetëm është që këtë është me orë me kacë. Lego. Në sa një porë që kështë e gollë si welcome që atërë. Kumërë? Wow! Lujtë, so nice mërë. O, largove shpak. Oh my god! Oh my god, po e gjitha pjesën të më shërë. Shit. Po po e shita dhe dhe që mimin e paska shita. Oh no way, bro. Oh, damn, qëta kësha bli, po shra zodin. Nën që ishë në këtë dhe sopa. Shit. Të mund qëta këm posë shep, si këmi gjithë me bli. Një shërët të një Kosovare. Felis, a të ndreshi e? Po duma ndreshi njëri, pa këjtë e më. A, bon t'yve, a të ndreshi më ka një. Shumë aktivitet e interesantë. Oke, dhe më thonë, për të shumë e moni Felis, në loku. A në t'i zgjë dhe kryt njërë. Që kjo pjesë akun për me bo Lego vetën, në me bo vetën si figurë, po të këshim pas qash pjesë të bukra që me bo mu. Falja se krinjke. Dullin prej Legos, tybe se batën krytetem se batën, që që... Ashtem. Nësh. A dhe që ndresh shumë, o do këshmë një, që do më ndresh një. Dullin me syzat kafta flokë, rritë. Dullin, i kena bo një gabim. Që kena bo gabim, po... Dhe që atërejnë që këmë marët, ta është spedim ku është, se kena biletën për 24 orë në ypë të stilë video qësi autobuzi, treni. Si me pas adin neve më në caktu, së mu me gjithë asë qështë tash. Adhe rip. Unë amishtë pak dujtën biletë dhe u më të mirë për mishtë 15 minuta. Oh my god. Ulla ma në fundë. Dhe që sa që jam ullë bre. Pum. E, që një shokë më erdhë. Dëgji... Që? O, po ndo këtë dëme me në Milano. Lidhe. Kina gjohë.
Okej. Do të thonë sa u vendosëm në hotel në Milano, se vatëm plan heq as këtu. Po kena me jetë pa vizitua dhe një vend nesër edhe një, dy, tri vena. E thamë asë njëherë, je në Milano. Thash, okej, po shkojmë. Edhe e veqërë far veni mistik diqysh. Allo zoj se keni din qëfar barë më ka ikë për shpinës literally, se gjatë do sani kom pas në qonë pak të një lashtë të. Na bjan më gut fort as boksën. Ne s'u dalli më. Tani kena shku, kena prit në Ren për te një pizzeri që është shumë e famshme në Itali, po dyve më thonë drejtën pizzat i kish pas shumë mesatore. Një sen që apë vrej, Milano, është po vekan, do më thonë qiftet. Kej qiftet më piket botës, po vekan qëto. Edhe, gjysh për një me është në vlashkë po, mos janë gjithë një tjetit me zrugës bre, e ko një është e lakë mojnë. Që i thënë rrugës talisht, në thëmë ardhëm rrugën bë, në Italia. Sta arrivando. Nale, bëndu një foto bashkë në të shë? Sa mirë pas mi zdojnë. Nale. Ava. Qëkjo ke? Qëkjo ke 5 prangë një euro. Kërski pare. Kërski cash. Me ka që kena kry ditën veç e kena shiju natën, kena nejt, kena mbu mua bet. Që në nejtë shumë tybe se jena kun shumë të lëth edhe jena këthy në hotel. By the way, hoteli o kun shumë interesant se o kun bashkë në qendër të Milanës. Edhe tani kena vazhdu me ditën e nesht me ku kena shku të Muzeu e Leonardo da Vinci's. Muzeu në besnim të në tjetër. Bye bye.